Duket sikur turizmi shqiptar po orientohet gjithnjë më tepër ndaj zonave malore, duke tërhequr gjithnjë më shumë vizitorë të huaj. Mirdita është kthyer në një zonë të vërtet turistike dhe për ta bërë edhe më tërheqëse këtë zonë, është organizuar një aktivitet duke promovuar turizmin nëpërmjet folkut. Improvizimi i dasmës mirditore, muzika folklorike, ushqimet bio dhe bukuritë natyrore kanë tërhequr vëmendjen e turistëve, të cilët kanë performuar edhe vallet tradicionale shqiptare. Të ardhur nga vende të ndryshme të botës, turistët shprehen se do të vijojnë ta vizitojnë Mirditën, ndërsa kanë premtuar promovimin edhe në vendet e tyre ku jetojnë. I enjoy the folklore of Albania very much. Tradita shqiptare më ka tërhequr në përgjithësi, ku pjesë e traditës janë edhe dasmat, dhe po kënaqem këtu në Mirditë. Këtu ka ajër të pastër, ushqim bio, njerëzit janë shumë të dashur dhe mua më pëlqen shumë dhe ndaj kam ardhur. Duke parë gjithë këto bukuri që ta ofrohen në këtë zonë, do t'i ftoj edhe miqtë e mi që të vinë këtu. Not only for weddings, I suppose you also have other traditions. Është një zonë shumë e bukur dhe jemi të befasuar nga ky organizim perfekt. Këtu është ruajtur më së miri tradita. Ka një mikpritje bujare dhe njerëzit janë shumë të mirë, edhe unë do të vi sërish. Drejtoresha e veprimtarive folklorike Meri Kumbe, kryetari i bashkisë Rubikut Gjon Vuka, si edhe drejtori i Pallatit të Kulturës së Rrëshenit Gjergj Marku, janë shprehur se nëpërmjet aktiviteteve të tilla, duke promovuar turizmin ekologjik dhe ato kulturor, do të jetë një nxitje që turistët e huaj të vizitojnë zonën e Mirditës. Ne jemi një projekt me austriakët për ekoturizmin, i gërshetuar me turizmin nëpërmjet valleve, besoj se do të ketë efekte në zhvillimin e turizmit në këtë zonë. Organizimet të tilla janë mënyra më e mirë për të promovuar traditën tonë kulturore dhe turizmin kulturor në Shqipëri. Kjo risi që vjen sot nga Mirdita për herë të parë në turizmin shqiptar, pra turizëm përmes valleve shqip, mendoj që vite tjera do të jetë në projekte të vazhdueshme dhe pse jo të futet edhe në kalendarët dietore të Ministrisë së Kulturës, të Agjencisë Kombëtare të Turizmit. Promovimi i turizmit malor nëpërmjet folkut është një risi e cila është organizuar në fshatin Katundi i Vjetër në Rubik, një zonë kjo me potenciale të mëdha kulturore dhe historike.